Ti krijon një lloj varësie ndaj botoksit dhe filler? Unë mendoj që po. Krijon një varësie dhe është fiksi kjo varësia e drogës. Pra ti nuk rrin dot sepse shoh klientët në momentin që fillon bie efekti nuk ndjen shumë mirë. Edhe direkt lën takimin e radhës. Më mirë një psikolog apo një estetist? Patjetër një mjek i specializuar estetist. Efeksoj me gjithë pozimet që bëhen. Sepse po të shikosh, ka dalë dhe studimi që botoksi ndikon në përmirësimin, rregullimin e sëmundjeve depresive bipolare. Pra, duke ndërhyrë me botox, personi bipolare deri këtu pas ka shkuar. Jo, unë kisha dëgjuar, kisha lexuar një nga këtyre që të bën të ndihesh më mirë, pra. Në migrenë. Të bën të ndihesh migrena, po e po, por edhe në çrregullime bipolare, duke qenë se ti je më i relaksuar, nuk i shpreh dot këto mimikat acaruese, ndikon. Ka një studim që është bërë në 2018.